Vijojnë skandalet e ndërhyrjes së presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në punët e brendshme të Shqipërisë, pas kërkesave ndër vite për arrestimin dhe rrëmbimin e disa qytetarëve turq që i konsideron kundërshtar politik. Sultani i Ankaras ka nisur procedurat zyrtare për të kërkuar arrestimin e kryerabinit të Shqipërisë, Joel Kaplan. Kërkesa është përpiluar nga dy shoqata fantazëm të cilat shërbejnë si vegla të shërbimit sekret turk. Një prej tyre është Qendra Ndërkombëtare e Drejtësisë për Palestinezët, e regjistruar në Londër, që ka dërguar akuzën për rabinin Kaplan, duke e fajsuar për krime në zonën e Khan Yunis në Gaza. Kaplan, si shumë shtetas të tjerë izraelit, ju përgjigj thirrjes së vendit të tij pas masakrës së 7 tetorit 2024, duke u mobilizuar si rezervist, por roli i tij është kryesisht klerikal, udhëheqja e lutjeve fetare dhe motivimi i ushtarëve në front. Edhe pse i armatosur si pjesë e efektiveve, rabinët nuk përfshihen në luftime të drejtpërdrejta. Akuzat ndaj tij deri tani nuk janë shoqëruar me prova. Në thelb problemi është politik dhe përbën një incident diplomatik. Erdogan përmes shoqatave të kontrolluara nga shërbimet e tij synon të komplikojë marrëdhëniet e Shqipërisë me Izraelin, duke vendosur në vështirësi edhe qeverinë shqiptare, edhe raportet me Shtetet e Bashkuara. Mediat pranë Erdoganit e kanë publikuar me bujë këtë shkresë të rezervuar, duke shtuar presionin dhe gjuhën e urrëties ndaj komunitetit hebre në Shqipëri, një komunitet që prej vitit 1990 ka sinagogën e vet në Tiranë dhe ushtron normalisht çrritet fetare me mbështetjen e shtetit shqiptar dhe me marrëdhënie të institucionalizuara. Sulmet ndaj rabinit Kaplan kanë nisur prej vitesh nga qarqe të lidhura me Erdoganin, shpesh e kanë akuzuar pa prova dhe e kanë shënjestruar edhe për pjesëmarrjen e tij në aktivitetet të kryegjyshatës Bektashiane me ftesë të Babamondit, diçka që ekstremistët turq e konsiderojnë blasfemi, por që në Shqipëri është shenjë tolerancës fetare. Në komunikimet e tij publike, Kaplan ka shmangur gjithmonë polemikat, edhe kur është pyetur drejt për situatën në Palestinë, ai ka folur me kujdes, duke theksuar nevojën për një zgjidhje politike dhe duke përcjellë mesazhet e tolerancës ndërfetare. Pikërisht kjo qasje e ka bërë të popularizuar edhe të respektuar në Shqipëri. Për këtë arsye, lëvizja e Erdoganit shihet si provokacion i pastër politik dhe një përpjekje për të ndikuar në raportet shqiptaro-izraelite.